Para se të flasim për atë se çfarë realisht ka ndodhur me ligjin e pagave në Kosovë, me tekst të veçantë për sektorin e policisë së Kosovës, do doja që të ndjekim një kronikë të cilën e ka përgatitur Shkëlzeni për ne që flet pikërisht për zbatimin e ligjit të ri të pagave që qyshtani ka filluar me telashe. Një numër i punëtorëve të sektorit publik kanë marrë rrugat pa rritje, të tjerët edhe më zbritje madje, me tekst të veçantë janë ndjerë dhe thuhet që janë të diskriminuar. Ata të cilët kanë një punë jashtëzakonisht të rrezikshme, policia e Kosovës dhe zjarr fiksit. Për më shumë, ndjekim kronikën dhe më pas do të kthehemi që me të ftuarit tuaj në studio të diskutojmë rreth asaj se sa do të ndikojë krejt kjo çështje tek siguria në vendin tonë, tek puna e policisë së Kosovës. Pagat dolën, por paknacit u rritën. Ligji i ri i pagave dhe premtimet e qeverisë Kurti për rritje historike të pagave në Kosovë nuk përmbushën pritjet e të gjithë punonjësve. Zjarfiksi thonë se pagat nuk janë rritur dhe skandalim nga ato të muajit janar. Shaban Kërmemi, zëvendës udhëheqës i ndërimit të zjarfiksëve, thotë se nuk kanë marrë asnjë shtesë për rrezikshmërinë në punë. Është bukur vështirë, vëllai, se ne jam pesantor. Familje, tash nëse bazohemi po flas me rrugën që e kem, edhe shpenzimet cilat i kem minimale po flas, se tash na i kem thmina për shkollë, është thënë që problem me dol në fund muajit me një rrugë 585 euro ku morën në qitë muaj. Sak, me qatë rrugë, është bajagi problem me dol se... Zjarfiksit thonë se kanë pritur rritje pagash në bazë të premtimeve dhe ligjit të pagave. Muarem Beka, kryetari sindikatës, thotë se rritje ka pasur në shumën prej 18 eurosh e deri në 35 euro. Paga bazë ka qenë 521 euro, tash është 525, ose 523. O, është rritja, mirë po të hyra nuk janë rritë, sepse rrezikshmëria 107 euro dhe 30 euro janë ndërprerë, më 137 euro janë ndalesa cilat kanë pritë që pimorën. Të diskriminuar e cilësuan veten edhe policët e Kosovës. Imer Zeqiri, kryetari sindikatës e policisë e Kosovës, thot se një numri të pjestareve të policisë i është zbritur paga. Ta jo pjesa që është pa rrezikshmëri, domthonë, është kjo një zhgënjem të të gjithë pjestarët e policisë, si është të mundshme që polici të merë pagë apo të hiqet rrezikshmëria, e që e dim se neve jemi institucioni vetëm që bëjmë që mbajmë rend qëtësi publike dhe bëjmë sigurimin e gjithë qytetarëve dhe integritetin e vendit, e që jemi prapë, po themi, vetëm institucion që gjatë krymjes detyrave zyrtare rrezikojmë shëndetin dhe jetën. Ministria Punëve të Brendshme dhe ajo e Financave thanë gjatë ditës së martë se komisionet po vazhdojnë të mbledhin të dhënat dhe të finalizojnë listat dhe se shtesat e muajit shkurt do të paguhen në pagat e ardhshme. Por radha paknacive është edhe më e gjatë, pavarësisht se çfarë thonë institucionet e Kosovës. Antari i Kuvendit të Infermierëve, Enlirat Duraku, thotë se ligji i ri i pagave është i padrejtë dhe diskriminues për infermierët. Duke bazuar ato që infermierët janë kategorizuar me koeficient në bazë të nivelit të sistemit shëndetësor ku punojnë, e jo në bazë të gradimit akademik që kanë. 99% të komunitetit tonë nuk janë të kënosur me ligjin e pagave. Si për të mos u mbyllur e gjithë kjo çështje, sindikata e sektorit privat ka bërë me dije se punëtorët teknik të 5 shkollave, muzikës, buqësisë, modeli, ekonomia dhe gjimnazi matematikor, do të ndërpresin punën për shkak se nuk kanë marrë pagë.